Teknologjia po zhvillohet dhe tendencat po ndryshojnë. Bizneset pionere tashmë udhëheqin. Imagjinoni të kishit mundësinë të bëheshit pjesë e një industrie ku efikasiteti, inovacioni dhe qëndrueshmëria shndërrohen në një avantazh konkurrues të fortë dhe fitime mbresëlënëse. Mirë se vini në Ventus Bydellinas, aty ku e ardhmja e sistemeve të ajrosjes dhe ventilimit takon investimet me rendiment të lartë dhe një rrugëtim të pandalshëm drejt zgjerimit global. Shumë produkte në treg janë të vjetruara, jo estetike, të rënda dhe paraqesin probleme kondensimi. Në Ventus Bydellinas, ndjekim një qasje unike dhe inovative në çdo produkt që prodhojmë. Sistemet e avancuara të ajrosjes që prodhojmë nuk janë thjesht më të lehta, më efikase dhe më të qëndrueshme, duke ofruar zgjidhje përfundimtare kundër kondensimit. Ato njëkohësisht ulin koston e punës, rrisin marzhet e fitimit dhe përshpejtojnë përfundimin e projekteve. Për partnerët dhe investitorët tanë, kjo përkthehet në rendiment të lartë investimi, besueshmëri dhe fitimshmëri të menjëhershme. Në Ventus Bydellinas, ne nuk ndjekim tendencat. Ne i krijojmë ato. Përkushtimi ynë ndaj kërkimit dhe zhvillimit të vazhdueshëm siguron që ne të projektojmë gjithmonë produkte inxhinierike të gjeneratës së re, duke forcuar pozicionin e partnerëve tanë përballë konkurrencës. Qëndrueshmëria nuk është thjesht një fjalë kyçe. Është një avantazh biznesi. Produktet tona janë 100% të riciklueshme, duke kontribuar në certifikime si LEED, BREEAM dhe GSAS. Për dyqanet Ventus Bydellinas, kjo do të thotë akses në projekte të nivelit të lartë dhe subvencione shtetërore. Po zgjerojmë eksportet tona globale për projekte në mbarë botën, në vende si Greqi, Maltë, Letoni, Austri, Bullgari, Rumani, Moldavi, Holandë, Mali i Zi, Francë, Mbretëri e Bashkuar, Çeki, Bosnje dhe Hercegovinë, Oman, Emiratet e Bashkuara Arabe, Arabinë Saudite, Katar, Izrael, Palestinë, Liban, Kazakistan, Brazil, Curaçao, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Peru, Indi, Nigeri. Në kuadër të zgjerimit global, dyqanet Ventus Bydellinas tashmë operojnë në Qipro, Greqi, Arabinë Saudite, Izrael dhe Bosnjë-Hercegovinë, duke ofruar zgjidhje më pranë profesionistëve të çdo tregu. Së shpejti, dyqane të reja Ventus do të hapen në edhe më shumë vende. Gama e gjerë e produkteve inxhinierike përfshin, sisteme furnizimi dhe largimi ajri me një çarje për integrim të plotë me tavanin ose murin, sisteme furnizimi dhe largimi ajri të dizajnuara posaçërisht për dhoma hotelesh, daljet e ajrit për ventilim në tavan, dritare inspektimi dhe dritare inspektimi me kthim ajri. Dhe sigurisht Stenty Tenty Smart Edition. Një zgjidhje tavani e projektuar për sisteme ajrimi dhe ndriçimi. Produktet e Ventus besohen nga hotele, organizata qeveritare, kompani të njohura dhe profesionistë të industrisë së ndërtimit në mbarë botën, duke u ofruar atyre zgjidhje inovative me saktësi dhe cilësi. Çdo projekt pasqyron përkushtimin tonë ndaj ekselencës, duke siguruar integrim perfekt dhe rezultate të jashtëzakonshme. Po zgjerohemi me ritme të shpejta dhe duam që ju të bëheni pjesë e këtij suksesi global. Mos e humbisni mundësinë të bëheni pronari i ardhshëm i një dyqani Ventus. Vizitoni faqen tonë të internetit për të zbuluar se si Ventus po riformulon zgjidhjet e ajrosjes dhe ventilimit për një të ardhme më inteligjente, më të qëndrueshme dhe më fitimprurëse.